qatë të mërë. A, unë s'kam hitë gjumë. A? A, unë s'kam gjumë hitë. S'ke gjumë? A, unë shumë pak. Katastrofë. Ndallë. A, pjesë e lujë, s'tash. Një. Kështë dhe në të mërë mirë, kështë dhe në të mërë keqë. Ma shumë beke si kështu, dhe si... Si prengë me këta e si e fulla, ashtë di... Prengë ke jute, mu t'ja. Po dhe... Ej, dhe t'kise pu pa tha me pas bo kështu, a ma atë të nëjë gjithë mollë në më vanë, nga bëzë nga ke përdojë tonë në madhë, ja, ashtë, ja, kështu... Kule kërkuar, kule nuk shkuar, mi thonë, hej, qumë. Juvi dhe kafe? Qaj? Bërëm. Qaj do? Jo, jo. Qa do? Asi gjo. Qa do mi? Asi gjo. Të lutem, je për gjumësht, të bëj një kafe? Jo, jo, thash, faleminderit. O, Juvi, a ta bëj unë një kafe? Par zotin ti mos më fal heq, brënda mundësive. Të lutem, e? Okej. Okej. Zue të rëma? Besoj se u qartësum të pjesa gjumit, e? Okej, thashtë se... Që mos ndodhi më. Okej. Ju boftë mirë. Vëjë. Së shloja jo mërë burë. I të një për rejtë më duke ta. Po, rejtë më sërë. A me mëse unë nuk e këtë pëse, thuni vetëm prengë, prengë, prengë. Thuni me vla, është... Instenim, ose këllionë, një shprej zhëmë. Kjo është prej anglisht? Se di. Anglisht, anglisht, po. Po te? Po mënë me thonë a një lejnë skënimi. Ose... Një loj lojmi i rëmë, ose... Lojmi... Jo reali situatës, ha? Oma, në qa bërë? Që situata që të bërë mund të kjetë dhe lojme reale, për shambull që është situata, është një gjarja që do është... Nuk është një gjarja e vërtet. Avni! Po me lejnë një gjarja që ndodhë, një zhvillim që ndodhë, që do është mi mobilizu krejtë